Ecuria e viteve të fundit, të zhvillimeve ekonomike të viteve të fundit, ka treguar që ekonomia shqiptare është e qëndrueshme dhe në fund të vitit kaluar, investitorët e rankuan Shqipërinë me një perspektivë pozitive për rritjen. Sigurisht që në këtë vlerësim merren parasysh shumë aspekte të mirëqeverisjes dhe baza, pa tjetër, janë financat solide, janë reformat strukturore që kanë vazhduar, proces integrimit europian, pra janë disa element që kanë quar në këtë perspektivë më pozitive për rritjen ekonomike të vëndit. Unë thash që të flasësh për ekonominë e gjërë dhe të flasësh për problematikat e ekonomisë e gjërë, mund të flasim si pas sektorve.